ti nuk e përcakton fatin tënd. Zakonet e tua e përcaktojnë fatin tënd. E vetme gjë që ti mund të bësh është të përcaktosh zakonet e tua. Në qoftë se ti përcakton zakonet e tua dhe ri strikt me zakonet e tua, atëherë është një mundësi shumë e mirë që ti të krijosh fatin tënd, sepse fatin tënd e përcaktojnë zakonet e tua. Në librin tim, Successful Playbook Journal, Journal është ditar, ta sugjeroj fort, që ti të përdorësh shkrimi si një metodë, shumë të mirë për të shprehur veten dhe për të ndjekur veten hapasapi. Kjo është një guid, e cila hapasapi çdo ditë nga 1% dhe në fund të 3 muajve, kjo është për 3 muaj, ti nuk do të njohësh veten dhe portofolin tënd. Është një libër që unë ta rekomandoj fort, pasi zakonet të vogla që ti bën çdo ditë, po të drejtojnë në rezultate të jashtëzakonshme. Kështu që të pres të marrësh dhe ti një kopje të këtij libri.